Prej këti fyti me pak zo, jëm ka shprena. Ka him lefin gjatë, shqipe, a peshe ku jena. Kallzom se po t'kan shpirti, ku shpresën ta myti. Cili të koshtaj idiot që ty t'ka ka për fyti. Se gjakin me ta shkel, se ty me t'lon pa vlerë. Kush ta hupi sakrificën, ty më i loke mjerë. Që sot pushon në qetë, me mall për eshna të djalit. Që kur një piku i sta me ta hek shkrumin e mallit. Njëjtë si dje, jo ma ndryshe, i mshelun vetë këtë dhomë. Isha shumë miri me vjetë, po kejt e di që shokon. Kur në për pluma gjyshja jam e ndjen kopi për kraj, tha do t'mu largu, se për neve luftën babi. E ju lëshëmni, bërtita mos ma prek një doren. Jo nuk largona pa marr me veti Kosovën. Ishin dhimat mdhaja që kanë përcjell të jetën. E kurse prita që vjen dita mu kthy prap në 98-ën. Shqipe pse po t'nihet brima, pse po ik? Shqipe kush ta nali buken, pse po kon? Shqipe kush ta vrau ma t'mirin, po e prit, a thu kush ta kalli zemrën ty më i nal. Shqipe pse po t'nihet brima, pse po ik? Shqipe kush ta nali buken, pse po kon? Shqipe kush ta vrau ma t'mirin, po e prit, a thu kush ta kalli zemrën ty më i nal. Këtu nuk ka drejtësi, këtu ka krim, këtu s'ka jetë. Këtu je i vdekun nëse e flet një të vërtet. Nëse qëllon një but, këtu t'hajnë qashtu pa pjek. Këta veç plumi i knaq se me ndryshu se kanë jetë. More flisana, bre zoti jau thef shafin. Se rinis jau nal dritën, se jau nal kafshatin. Nuk i siguri me dal, me pi një kafe se ata bosat e juj me nxis presin me bo vrasje. Po jo bre nuk kërset, se jau kom friken pashallahin. Edhe pse jeni qata që 2-3 herë ma gjujt babin. Veç pse s'do her i ka luftu njerëz si ju, e ta shën pasar si ti, do me thonë naj prap halo. O këtu, këtu i drejti du t'mu vra, këtu i miri du t'mu sho, këtu i dobti du t'me ike i keqi, du t'mu përkra. Ku i keni sy të popull, që në mërë pi gjumi, sa të vota që ishit të tash, ju kanë shti për Shqipe pse po t'nihet brima, pse po ik? Shqipe kush ta nali buken, pse po kon? Shqipe kush ta vrau ma t'mirin, po e prit, a thu kush ta kalli zemrën ty më i nal. Shqipe pse po t'nihet brima, pse po ik? Shqipe kush ta nali buken, pse po kon? Shqipe kush ta vrau ma t'mirin, po e prit, a thu kush ta kalli zemrën ty më i nal.